Piktori dhe restauratori i njohur Mustafa Arapi është ndarë nga jeta pas infektimit me COVID-19. A ishte shtruar prej disa ditësh në spitalin Shefqet Ndroqi për shkak të komplikacioneve me sëmundjen, por për fat të keq nuk ja ka dalë. Lajmin e hidhur të ndarjes nga jeta e bëri me dije vajza e tij Dorina Arapi, me anë të një postimi në rrjetet sociale. Sot në mesnat babi i mu largua nga jeta. Drita, dielli, bota, shtylla e familjes son u shua. Ba, dua të të kujtoj kështu të qeshur gjithmonë, të duan përjetësisht, thuhet në postimin e saj. Dorina Arapi për disa ditësh bënte postime të ndryshme në rrjetet sociale, teksa falenderonte miq dhe dashamirësit për mbështetjen që i jepnin familjes në këtë kohë të vështirë. Mustafa Arapi lindi në 23 korrik 1950 në Tiranë. Ai u diplomua në Akademinë e Arteve në 1979 për artet e bukura. Pas diplomimit u caktua me punë në Institutin e Monumenteve të Kulturës. Në sajt të punës së tij u bë i mundur restaurimi i shumë ikonave fetare, afreske, piktura, ikonostase dhe piktura murale në kisha të ndryshme, përfshirë kishën e Shën Nikollës në Shelcan, kishat e Shën Misheli dhe Shën Pietrit në Vitkuq, kisha e Shenjtë Rinjalljes në Borje, kisha e Shën Nikollës në Perëndi në Berat, manastiri Shën Gjergjit në Saran dhe shumë të tjera. Shumë prej ikonave të Onufrit janë restauruar prej tij. Ai punoi si profesor në Akademinë e Arteve nga viti 1985 deri në 1991-shin, ndërsa në vitet 1993 deri në 2006 ai ishte shefi departamentit të punëve të artit në Institutin e Monumenteve të Kulturës.